Sa po arrin shteti t'i dalë në ndihmë familjeve në nevojë? Kur do të fillojë dhënia e shtesave për fëmijët? Kur do të arrihet të bëhet integrimi digjital i skemave të Ministrisë së Punës? Çka po bën Inspektorati i Punës? A ka ngjitur Ministria e Punës me projekte të donatorëve dhe financimin e programeve të ndryshme, sidomos nga ana e BE-s, dhe shumë përgjigje të tjera mund t'i kuptoni në intervistën në vazhdim me Ministrin e Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale Skënder Reqica. Sa po të përmendet Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, dashur e pa dashur na shkon mendja te skemat sociale. Sa po arrim si shtet t'u dalim në ndihmë qytetarëve në nevojë? Realisht, detyrat dhe obligimet e cilat ngërthehen në vetë Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale, në përgjithësi prekun fundamentin, mirëqenien e qytetarëve. Dhe për këtë ne po përpiqem që të jemi në krye të detyrave tona, ta përmbushim mandatin kushtetues dhe ligjor që ka Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale, konkretisht ngritjen e mirëqenies së qytetarëve. Dhe natyrisht në këtë rrafsh bën pjesë edhe asistenca sociale, edhe shërbime tjera sociale, familjare, të cilat në krejt këtë situatë përbëjnë atë përmirësimin që ka të bëjë me mirëqenien e qytetarëve në përgjithësi. Në fakt, ne si ministri po përpiqemi që detyrat, obligimet dhe ato përgjegjësitë të cilat na ngarkohen me kushtetut të zbatojmë në përpikëmëri dhe të jemi pranë qytetarëve tonë duke ofruar aty shërbime sa më cilësore dhe duke përpjekur që ta ndryshojmë pak a shumë cilëtetin e jetës dhe mirëqenien e tyre. Ministria juaj administron me pothuajse 16 skema të ndryshme. Kur do të arrihet bëhet integrimi digjital i sistemit të skemave të Ministrisë së Punës? Këtë po e themi sepse ka shumë raste që individ të ndryshëm përfitojnë prej skemave të ndryshme. Tani nuk e kam shumë qartë, po flisni për 16 skema pensionale apo skema të ndihmës sociale. Në fakt, nëse flasim për skemat pensionale, janë më shumë se 16 skema pensionale. Nëse flasim për skemat në tekst të veçantë për skemat sociale. Skemat e ndihmës së asistencës sociale ne i kemi në total aktualisht mbi 25.000 familje, të cilat janë në asistencë sociale. Dhe po që qohet në numër familjarët e këtyre familjeve, shifra del mbi 100.000 qytetarë të cilët përbëjnë këtë numër të këtyre familjeve të cilët ne si Ministri ofrojmë shërbimet ndaj tyre me mbështetjen në asistencën sociale. Dhe e dim që ajo shumë të cilën e gëzojnë këto familje është një shumë që unë do doja të jetë më ndryshe, por megjithatë mundësitë buxhetore kanë bërë që të jemi aty ku jemi dhe bazuar në ato mundësi buxhetore që ne kemi pasur, vitin e kaluar ne kemi bërë një rritje të kësaj ndihme për 20% dhe ne shpresojmë që do të na krijohen kushtet që në të ardhmen, krahas të rritjes së kostos për shportën familjare, të shënojmë edhe rritje për skemat e ndihmës së asistencës sociale. Dhe po besoj që në këtë drejtim ne kemi gatishmërinë, kemi vullnetin dhe po punojmë që në të ardhmen të krijojmë kushte akoma më të mira që përveç ndihmës, konkretisht asistencës sociale, këtyre familjeve të ofrojmë edhe mundësi tjera. Dhe dua ta sqaroj një fakt sa i përket ndihmës së asistencës sociale. Tash e kemi mbi 25.000 familje dhe po të fillohet që qohet pak në esencë kush janë këto familje. Ne kemi ndarë në dy kategori në bazë të ligjit. Kemi kategorinë e parë që janë dikon rreth 17.000 familje, të cilat nuk e kanë asnjë antar të aftë për punë. Dhe ne kemi obligime ndaj tyre, do të kemi obligime pafundësisht derisa të jenë si familje të tilla. Ndërsa kemi rreth 8.000 familje tjera në këtë numër prej 25.000 që të paktën njëri nga anëtarët e tyre është i aftë për punë. Dhe ne po përpiqemi që krahas ndihmës sociale që morën këto familje, të shojmë mundësinë që ndonjërin prej këtyre anëtarëve të familjeve të kyçin marrëdhënien e punës, përmes masave aktive të rregullt punës. Dhe ne kemi punuar përgjatë vitit të kaluar, kam dalë edhe vetë, kam takuar pjesën ndërmuese të këtyre qytetarëve në shumë komuna, ku kemi bërë thirrje që takohem me ta të bashkëbisedojmë për të parë çka mundem me bë për te ndihmës sociale dhe për të pa gatishmërinë e tyre për në rast se ofrohet ndonjë mundësi e punësimit dhe kyçin e tyre në marrëdhënien e punës. Jemi mirë pritur dhe po punojmë në këtë drejtim. Them kemi 8.000 familje të cilat ne preokupimi kemi që paktën një antar të këtyre familjeve ta punësojmë. Realisht është një fakt që secila familje që gëzon ndihmë sociale në momentin kur njëri prej antarëve të tyre punësohet ose në familje shënohen të hyra
sipas ligjit duhet ndalet ndihma sociale dhe në fakt ne brenda këtij vitit si prioritet e kemi reformën në çështjen e ndihmave sociale dhe pikërisht do të ndalem te ky fenomen që ne nuk bëjmë zgjidhje nëse në njërin nga anëtarët e këtyre familjeve kyçën në marrëdhënie punës dhe atë ndihmë sociale ndalet. Praktikisht nuk shënohen hyrje shtesë për atë ekonomi familjare dhe këtu ne mendoj që ne duhet të shoqërohemi që gjatë reformës, që tani për tani ne kemi në agjendën legislative që në pjesën e parë të hershme të këtij viti ta nxjerrim koncept dokumentin për asistencën sociale dhe këtu ne do të shoqërohemi që disi të dalim nga kjo situatë që ose të krijohet një limit që familjes nuk i ndalet asistenca sociale nëse shënohen të hyra, me qëllim që të përmirësohet mirëqenia e tyre. Dhe unë mendoj që në këtë drejtim ne kemi punuar me intensitet të lartë brenda këtij vitit dhe besoj që deri në fund vitit, përveç konceptet që do ta nxjerrim deri ka funi muajit prill, nga i cili do të buron ligji për ndihmën sociale dhe ligji për shtesat e fëmijëve, që është një kërkesë dhe një shqetësim tjetër i qytetarëve tonë. Deri në fund vitit këto dy projekt ligje i përcjellin për miratim në Parlamentin e Kosovës. Këtu disha të ndalem, te shtesa, domethënë deri në fund të vitit nuk ka diçka konkrete, nuk do të ketë diçka më shpejt. Vitin e kaluar, Kuvendi i Kosovës ka miratuar një rezolut, nga cila burojnë detyra dhe obligime për institucionet. Këtë rast për ne si ministri kemi obligime që të hartojmë legislacionin i cili do t'i hap rrugë mundësisë për realizimin e shtesave për fëmijë. Dhe në këtë rast ne po përpiqemi që në kuadër të koncept dokumentit që thash dhe në fund muajit prill ne do të hartojmë këtë koncept dokument, do ta çojmë për miratim në qeveri dhe nga ky koncept dokument për ndihmën sociale, asistencën sociale, reformën në çështjet e ofrimit të ndihmës sociale do të bëhen dy ligje, ligji për ndihmën sociale dhe ligji për shtesat e fëmijëve. E kemi vlerësuar që duhet shkohet në këtë mënyrë, nga se edhe me rezolut është kërkuar bëhet edhe një kategorizim i përfituesve të shtesës së fëmijëve, duke shoqëruar edhe të hyrat e tyre familjare dhe prandaj duhet të hartohet një ligj i cili do të rregullon në mënyrë të qartë dhe të jetë megjithatë të jetë lehtësisht i zbatueshëm në praktikë që ka të bëjë me shtesat e fëmijëve. Po sepse ka shumë huti, po ndalim prapë te kjo, ka shumë huti sepse është thënë në fillim që ka më qenë kjo shuma, kanë më qenë gjithë përfitues, ndërkohë më vonë ka pas zëra që jo gjithë kanë më qenë përfitues, dhe ka shumë huti. Domethënë diçka konkrete rreth kësaj s'mundem me thënë ende. Ajo që unë thash nga ajo që buron nga rezoluta, obligimet tona është hartimi i legjislacionit dhe me legjislacion të parashihet se si do të jetë rregulluar çështja e shtesave të fëmijëve, si do të jetë kategorizimi, ndarja, përfitimet e gjitha këto deri te shuma që natyrisht me shumë kujdes do të kemi koordinim të ngushtë edhe me Ministrinë e Financave sa i përket shumës, sepse bëhet fjalë për një kosto të re buxhetore dhe duhet të shoqërojmë a do të ketë mundësi të përballimit në aspektin buxhetor shteti apo jo. Si po funksionojnë programet e aftësimit profesional apo zbutet numri të përfshirëve në skema sociale dhe si është trendi? Realisht ne si shtet dhe si institucione po përballemi me dukurinë e shkallës lartë papunësisë në vend. Dhe kjo shkallë e papunësisë në vetë është shqetësuese për vetë faktin se është e lartë, por përveç asaj po të hyhet në analizë kemi një situatë ku 33-at janë në një përqindje shumë të lartë të kësaj përqindje të papunësisë dhe ky është shqetësimi akoma më i lartë për ne dhe kjo neve na obligon që të punojmë shumë që realisht këtë shkallë të papunësisë ta kemi në një nivel krejt tjetër nga ajo që është tani. Dhe nuk është e lehtë bëhet kjo. Dukuria e papunësisë, problemi i papunësisë këtë vend e ka një histori. Nuk është që ka lindje dhe sot ne po përballemi me të çështja e papunësisë në vend ka lëngesën shumë vite më parë. Dhe unë mendoj që me një plan nacional vendi mund del nga kjo situatë. Jo mbrenda një viti, ndoshta jo mbrenda mandatit. Por derisa dikon rreth 30% në shkalla e papunësisë dhe po përsëris 33-at prin atë përqindje. Dhe ne si Ministri e Punës dhe Mirëqenies Sociale ne flas me statistika që ne kemi në zyrat e punësimit. Kemi rreth 95.000 qytetarë të regjistruar si punë kërkues, që në esencë nuk është ky numër prej 30%, se do të jetë më i lartë. Por sido që të jetë ne kemi atë numër të regjistruar në zyrat tona. Dhe po të analizohet ai numër, ne shpesh shohim atje që ka të ri dhe të reja të cilat edhe përkundër përgatitjes tyre profesionale, akademike, nuk kanë arritur gjeni vend pune. Dhe këtu është shqetësimi, sepse
familjarët e këtyre papunëve kanë investu në ta dhe akoma ata nuk kanë arrit që një ditë vetme të bëjmë punë, qoftë për familjen e tyre, qoftë për vendin. Unë mendoj që ne duhet të qasemi, siç e thash, me një plan nacional të cilën ne jemi duke punuar në bashkëndim edhe me institucionet edhe me dikasteret e tjera, në këtë rast edhe me Ministrinë e Arsimit, sepse ne mendojmë që krahas bëret biznes, përmirësimit të klimës të bëret biznes që është shpresa e vetme, sepse unë mendoj që papunësia do të mund të zbutet nga sektori privat. Dhe ne si qeveri, brenda këtij mandatit, unë mendoj që kemi bërë shumë veprime, shumë vendime të cilat kemi ndryshuar klimin e të bëret biznes. Dhe kjo është duke ndryshuar çdo ditë. Dhe kjo është shpresa që ne na motivon që shkallën e papunësisë në një të ardhmen nuk do ta kemi këtu ku kemi, sepse kur të zgjerohet sektori privat, kur zgjerohet veprimtaritë e bizneseve në sektorin privat, natyrisht që zgjerohen edhe mundësitë për gjenerimin e vendeve të reja të punës. Dhe unë mendoj që në këtë rrugë jemi mirë sa i përket vendimeve që kemi ndërmarrë si qeveri, por ajo që është sfiduese për ne është përgatitja kuadrave mbi nevojat e tregut punës. Ne kemi një disbalancë të asaj çfarë ka nevojë tregu dhe çfarë ne kemi kuadra të përgatitura. E them, shpeshherë ne ballafaqohemi në takimet me bizneset që nuk kanë edhe kuadra çfarë ata kanë nevojë për profilet e tyre të veprimtarive të tyre në biznes. Dhe kjo është shqetësuese për ne. Dhe shpresa që unë shoh përveç avancimit të bërjes së biznesit dhe krijimit kushte me qëllim që të gjenerohen vende të reja të punës në sektorin privat, është që ne si institucione, si shtet kemi për obligim të përgatisim kuadra mbi nevojat e tregut punës. Dhe këtu vjen edhe aftësimi profesional i trive tonë. Ne duhet të punojmë shumë me tritë tonë që të orientojmë ata mbi bazën e nevojave të tregut punës. Dhe kjo në të kaluarën nuk ka ekzistuar, mos them që s'ka funksionuar, por nuk ka ekzistuar hiç, ose fare pak. Ne kemi ndëgjuar që secili i ri ka një ëndër që të arrijë kualifikim akademik universitar. Por a ka shtruar pyetjen e herë dikush, a ka bërë një analizë se në cilat fusha të orientojmë këta të rinj që kanë vullnetin për të studiuar, apo gjithë shkojnë në një profil që pa deshti përmend ato profile, në bazë të analizave që ne kemi, dalin që në disa profile kemi kuadra që edhe për shumë vite, ato kuadra të cilat i kemi të diplomuara dhe për shumë vite nuk ka treg punës. Dhe nëse ne nuk i orientojmë ata të rinj që kanë vullnetin dhe që duhet i gëzojmë që kanë një vullnet për të studiuar, për të edukuar, për të ngritur nivelin akademik, por ama të orientojmë atë ku ka nevojë tregu, dhe jo vetëm tregu ose pse jo, mos mendojmë edhe pse mos mendojmë edhe për nevojat e tregut qoftë të Evropës. Që ne do të përgatisim që kuadrat tona në radhë parë të jenë të kualifikuar në nevojat e tregut që ne kemi dhe pastaj shqyrojmë edhe mundësi tjera. Kjo është mundësia që ne po përpiqem të punojmë, krahas asaj ne nuk po rrim duar kryq sa i përket kontingjentit aktual që kemi të papunëve dhe po përpiqemi qoftë përmes masave aktive të tregut punës që janë si masat të cilat ne zhvillojmë kuadrat e Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale bashkërisht edhe me donatorët pa të cilët realisht nuk do të kishim ardhur ku jemi. Do ta ndaj një statistikë me ju, vetëm vitin e kaluar ne kemi trajtuar rreth 12.000 punë kërkues. 12.000 punë kërkues të cilët kanë qenë të regjistruar në zyrat e punësimit, pra në agjencionet të punësimit në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale gjatë vitit të kaluar janë trajtuar. Një pjesë e tyre me aftësim profesional, trenim profesional, një pjesë e tyre me ndërmjetësim punësim, një pjesë e tyre punësim i rregullt, kështu që në total janë 12.000 punë kërkues që e kanë pa dhe ka prek dora shtetit problemin e tyre. Dhe kjo është një fakt, këtu kanë qenë mundësitë tona. Ne po shpresojmë që këtë vit do të arrisim këtë numër në krahasim me vitin e kaluar, jemi duke punuar. Ndërkohë njëra ndër përgjegjësitë e Ministrisë të cilën e udhëheqni ju është zhvillimi i marrëdhënieve jo diskriminuese të punës punësimit. Çka konkretisht keni bën këtë aspekt? Realisht për ne të gjithë qytetarët e Republikës Kosovës janë të barabartë, të gjitha komuniteteve. Dhe në kuadër programeve që ne kemi si Ministri e Punës dhe Mirëqenies Sociale, përpiqem që të gjithë qytetarët e vendit, pa dallim etnie, pa dallim nacionalitete, të jenë të barabartë me shërbimet e cilat i ofrojmë ne si Ministri e Punës, me qasjen e tyre ndaj shërbimeve të punësimit. Dhe po të futet në analiza, dhe që ne kemi prekur gjitha shtresat e qytetarëve. Madje këtë vit jemi duke avancuar në programet që kategoritë me aftësitë kufizuar ta ndjejnë për krajën tonë. Dhe kemi filluar në këtë vit, jemi në rrugë të mirë që edhe këto kategori të mos i lajmë anash, sepse
Ne vitin e kaluar kemi ofruar në dispozicion qendrat e aftësimit profesional të cilat janë në kuadër të Agjencisë Punësimit për kategoritë me aftësi të kufizuara. Kemi filluar me Down Syndrome Kosovën, si vjet do të vazhdojmë edhe me Hendikose, me organizata tjera të cilat janë të interesuar që këto kategori të cilat ata avokojnë për drejtat e tyre, për përmirësimin e mirëqenies tyre, të kenë mundësitë që të përmes trajnimeve që mund të ndjekën pranë qendrave të aftësimit profesional të Ministrisë Punës dhe Mirëqenies Sociale, të jenë sa më afër tregut punës. Dhe unë mendoj që në këtë drejtim ne jemi duke punuar dhe dua të siguroj qytetarët që shërbimet e cilat ofrohen nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale janë të dedikuara për këtë qytetarët e vendit, pa dallim. Ndërkohë, po ashtu është kompetencia juaja mbrojtja e të punësuarve, domethënë në vendin e punës. Çka po bën inspektorati i punës? Kemi dëgjuar deri më tash, domethënë kemi dëgjuar veç kritika, ndërkohë a do të rritet domethënë efektiviteti i kësaj? Është që këtë vit nga prioritetet të cilën e kemi pasur edhe vitin 2018 do të kemi përsëri të drejtat e punonjësve, siguria dhe shëndeti në punë. Dhe ne përgjatë gjithë vitet që lan pas vitit 2018, në kuadër të prioriteteve tona kemi pas angazhimin konkret që të respektohen drejtat e punëtorëve, të respektohen marrëdhëniet kontraktuale punëdhënës-punëmarrës. Mbi gjitha kemi kërkuar që siguria dhe shëndeti në punë të jetë në nivelin ku do të jetë. Kemi ndërmarrë disa fushata, të cilat i kemi cilësuar që jeta dhe siguria e punëtorit mbi të gjitha. Dhe për atë, unë mendoj që fundi vitit e kaluar, pavarësisht këtë angazhimit tonë, ne jemi të vetëdijshëm që edhe në këtë vit, edhe vitet që kemi lanë, mund të ketë aksidente në vendin e punës. Por angazhimi ynë ka qenë dhe është që punëdhënësit të jenë në zbatim plot të legjislacionit që ka të bëjnë në radhë parë me sigurinë dhe shëndetin e punonjësve në vendin e punës, por edhe të respektohen të drejtat e punëtorëve. Dhe Inspektorati i Punës, i cili është njëkohësisht organi i cili mbikëqyr zbatimin e ligjit punës, është një institucion të cilin ne jemi të vetëdijshëm se si e kemi trashëguar, me çfarë kapacitetesh, po megjithatë me ato kapacitete që ka pas Inspektorati i Punës, po të bëhet një krahasim i punës të këtij institucioni në vitin 2018 dhe në vitet e kaluara, shihet që është rrit angazhimi, është rrit përkushtimi dhe me numër të njëjtë të inspektorëve, me institucion njëtë. Sa është numri gjithsej? Ne kemi 40 inspektorë, si vjet do të kemi edhe 20 të tjerë të cilët do të shtohen këtij numri të inspektorëve. Dhe unë mendoj që numri ka rol, rritja e numrit të inspektorëve. Padyshim që ka rol, por nëse ne nuk arrijm shkallën me vedisu qytetarin, me vedisu punëdhënësin, por edhe punëmarrësin, që do të jetë i hapur. Nëse shes që në vendin e tij të punës nuk ka siguri, nuk ka masa të sigurisë, dhe punëdhënësi nuk po e zbaton kriteret të cilat duhet të zbatoj, ai duhet ta ngrisë zërin. Dhe ne padyshim që do të reagojmë. Ne kemi reaguar në gjitha rastet ku kemi pas informacione që punëdhënësit nuk respektojnë qoftë marrëdhëniet kontraktuale, qoftë edhe të masat të cilat kanë bërë me sigurinë dhe shëndetin në punë. Dhe unë mendoj që inspektorati është duke punuar në këtë drejtim. I gëzojm faktin që këtë vit keni mujt me rrit buxhetin për të shtuar numrin e inspektorëve që do ta lehtësojnë në praktik, por po e përsëris herë, te numri i inspektorëve ne nuk do të kemi mundësi prap të kemi inspektorë sa kemi veprimtaritë të cilat do të inspektohen sa përket drejtave të punëtorëve dhe sigurisë së shëndetit të tyre. Prandaj po them vetëdijsimi është qelsi kryesor që do të na ndihmojë ne si institucione, por edhe qytetarët, këtë rast punëmarrësit, që të kenë të drejtat e tyre në një nivel krejt tjetër sa i përket punëdhënësit, që të kenë sigurinë në vendin e punës në nivel ku duhet me qenë, dhe unë mendoj që në këtë rrugë ne jemi mirë. Ne jemi ballafaquar vitin e kaluar edhe me aksidentet në vendin e punës, jemi ballafaquar edhe me mos respektim drejtave të punëtorëve. Dhe vitin e kaluar ne kemi miratuar në qeveri, pastaj në parlament, në leximin e parë, ligjin për inspektoratin e punës, i cili është një ligj që unë mendoj do ta fuqizon rolin e këtij institucioni. Ka risi në këtë ligj, siç theket atje provimi profesional nga ana e inspektorit, i cili para se të fillojë veprimtarinë inspektuese duhet të nështrohet një provimi profesional, por në esencë vetë ligji i ri inspektoratit do ta krijon një mundësi që ky institucion
ketë një rol ma të fortë, ketë një rol ma ndryshe se që ka pas deri më tani, dhe duke pasur fuqizimin e rolit të inspektoratit në tërësi, unë mendoj që do të kemi ngritje sa i përket zbatimit të drejtave të punëtorëve, por edhe të sigurisë dhe shëndetit në punë. Njashtu në funksion të saj të përmirësimit drejtave të punonjësve, kemi proceduar edhe ligjin për marrëdhënien e punës, dhe unë besoj që i njëjti do të procedohet në procedurat të mëtjeshme në parlament, dhe gjatë këtij viti do ta kemi edhe ligjin e ri të punës, që realisht me dispozitat të cilat ne i kemi nxjerrë në ligjin e ri të punës, jemi përpjekur që të ketë qartësi sa i përket drejtave të punonjësve, sa i përket marrëdhënies kontraktuale për shqyrarjen e punës, pagesat e gjitha këto. Unë mendoj që ne në këtë drejtim kemi lëviz në drejtim pozitiv sa i përket avancimit të drejtave të punëtorëve, dhe besoj që gradualisht do ta ndrojmë pasqyrën sa i përket respektimit të drejtave të punonjësve. Qartë. A ka dialog mes partnerëve social, pra organizatave të punëtorëve, sindikata, organizatave të punëdhënësve dhe qeveria? Në letër po i kemi parë, por edhe në web faqen e Ministrisë, domethënë që i shohim ato reklamat informuese, por si po funksionon në praktikë, çka është bërë konkretisht në këtë drejtim? Realisht unë mendoj që ne kemi avancuar dialogun social në kuadër të mekanizmit Këshillit Ekonomik Social, i cili funksionon dhe i cili përbëhet prej 15 anëtarëve. 5 përfaqësues vijnë nga qeveria, 5 nga punëdhënësit dhe 5 nga punëmarrësit, dhe nga fillimi i mandatit realisht ne kemi ngritur nivelin e dialogut social përmes këtij mekanizmit, dhe unë mendoj që krahas informacionet që ne kemi pas të kaluarën, ky mekanizëm Këshilli Ekonomik Social ka funksionuar për gjatë gjithë vitit me kapacitet mirë, dhe të gjitha çështjet e cilat ngërthen ky mekanizëm, e cilat kanë qenë tema për diskutime dhe për trajtime, nuk ka munguar. Mund të them që dialogu social është zhvilluar në një nivel shumë të këndshëm. Kemi funksionu këtë këshill, edhe grupet profesionale, dhe tani jemi në stat kur ka mbaruar mandati i anëtarëve të Këshillit Ekonomik Social, dhe jemi në procedurë të zgjedhjes anëtarëve të ri, dhe posa të marrim këto procedura, posa të zgjidhen anëtarët, natyrisht që do të filloj me punën edhe me angazhimet e këtij mekanizmi, dhe unë mendoj që ky është mekanizmi më i mirë i cili promovon dialogun social mes partnerëve, këtë rast qeverisë, punëdhënësve dhe punëmarrësve. Agjencia e Punësimit dhe Pozita Drejtorit të Përgjithshëm tash pas 2 vitesh u rikthye në pikën 0 duke shpallur konkursi edhe një herë prej fillimit. Sa janë humbjet e një agjencie të re siç është kjo e punësimit? Sidomos pas një periudhe domethënë 2 vjeçare mosmarrëveshjes dhe procese. Ne kemi trashëguar Agjencinë e Punësimit, siç e kemi trashëguar, dhe unë kam marrë mandatin, ka qenë drejtori i zgjedhur përmes procedurave që kanë qenë kaluarën, dhe në ndërkohë ne jemi njoftuar që ka një proces sa i përket mënyrës së zgjedhjes së drejtorit, dhe mandej kemi marrë një pikë që është dush të fillohet nga para. Unë mendoj që natyrisht në institucion mund të ngadalsoj veprimtarinë e vet këto procedurat të cilat ne i kemi në emërimin e drejtuesve, por besoj që do të përfundojnë shpejt. Natyrisht që tashmë ky institucion është konsoliduar, ka departamentet, ka divizionet, ka strukturën e organizuar, dhe natyrisht vret pungesa drejtuesit, por nuk them që ka prek në fundament, në bazament të punës së këtij institucioni, agjencioni. Mendoj që shpejt do ta kemi drejtuesin e këtij institucioni, dhe natyrisht që ky institucion do të funksionojë me kapacitet plot. Jemi të pyetja, sipas sfet ministria ju ka ngecur në projektet e donatorëve dhe financimin e programeve të ndryshme, sidomos nga ana e BE-s, ku është faji, nëse mund të çka me nuk e di, mund të jeni gabim, sa i përket mbështetjes së donatorëve, ne realisht konsideroj që jemi për ministrive që jemi më së miri. Nuk ka pas as edhe një telash rreth kësaj? Nuk kem pas as një telash, edhe me projektet e IPAS, edhe me projekte tjera të donatorëve, natyrisht që janë procedurat të cilat, po ecuria atyre që zhvillohet, po natyrisht ne jemi në proces. Tani aktualisht kemi 2 projekte të IPAS, të cilat janë duke ecur, dhe mund të ketë pas në të kalumen ndonjë të lashëm në këtë drejtim, por
Nga mandati kur unë jam drejtues i kësaj ministrie, realisht ne kemi një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë me gjithë donatorët, me Zyrën e Bashkimit Evropian, me UNDP-n, me qeverinë gjermane, përkatësisht me Gizin Gjermani, i cili natyrisht na ka mbështetur, është duke na mbështetur USAID-in, por edhe me organizata tjera. Kështu që unë mendoj që jemi prej ministrive që realisht ju jemi shumë mirënjohës donatorëve, sepse na ka mbështetur dhe po vazhdojnë ta mbështesin. Pas miratimit të ligjit të pagave, shkruar një raport diskriminues mes sektorit publik dhe atij privat në dëm të privatëve. A du këta të fundit të paguajnë një dëmbeli të sektorit publik, duke pasur parasysh se kemi një administratës të ngarkuar dhe të kritikuar, domethënë qysh shmati? Se përket ligjit pagave, unë mendoj që realisht miratimi i këtij ligjit na ka nxjerrë në një situatë ku ndoshta është krijuar një hendek mes pagave në sektorin publik dhe në sektorin privat, dhe kjo do të ndikojë tek ne në përgjithësi, por edhe te sektori privat që realisht duhet lëvizet nga paga minimale, dhe unë mendoj që në ditët në vijim, natyrisht që kjo do të jetë nga të çështjet pas konstruimit të anëtarëve të ri të Këshillit Ekonomik Social, që dalëm me një propozim sa përket lëvizjes së pagës minimale dhe përsëri ta dërgojmë për miratim në qeveri. Dhe për fund, me një ekonomi ndërmë të pazhvilluara dhe me politika të cilat së fundmi kanë treguar orientim drejt një shteti social, si mendoni se mundet me u menaxhu e gjithë kjo? Ne jemi të vetëdijshëm që ku jemi me zhvillim ekonomik. Jemi të vetëdijshëm që ku jemi me shkollën e papunësisë. Natyrisht edhe me çështjet sociale, me mirëqenien e qytetarëve. E dim sakt se sa buxhet shkon në çështjet sociale, në skemat pensionale dhe sociale. Por kjo nuk do të thotë që ne do të rrim këtu ku jemi, edhe këtu janë ato angazhimet që përgjatë kësaj interviste, edhe me ato vendimet e qeverisë, edhe me vendime tjera që ne si institucioni jemi duke ndërmarrë, por edhe me vendimin që këtë vit ta quajmë tash e kemi shpallur si qeveri vit të zhvillimit ekonomik të vendit, unë besoj që vendi po ecë në një shkallë krejt tjetër sa përket edhe zhvillimit ekonomik, por edhe avancimit të mirëqenies së qytetarëve të vendit. Duke sjellë ndoshta ndryshime të reja dhe të mira. Natyrisht se po. Këtu ishim fytyt, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit për juve.